Jeni me Ditari në orës 9 dhe pas pak do të ndiqni. Kryeministri vijon fushatën, ndërkohë akuzon se Meta, Berisha, Basha dhe kryemadhi duan të destabilizojnë vendin, se kanë frikë nga reforma në drejtësi. Opozita nuk friksohet, opozita nuk trembet, opozita nuk tërhiqet, deklaroi Basha, kreu demokrat sot paraqitet në prokurori. Gazetari i Gjermanit të përditshmes Bild, Peter Tit, paralajmëron për zbulimin e përgjimeve të tjera që sipas tij faktojnë mashtrimet me zgjedhjet në Shqipëri. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe sot me Ditari në orës 9 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Greqia dhe Shqipro do t'i kërkojnë Brukselit të vendos sanksione kundër Turqisë. Ankaraja akuzohet se ka nisur kërkimet për naftë në një zonë ekskluzive ekonomike të Shqipëros. Të nderuar shikues e ekranit të A2 CNN, me aktualitetin e orëve të fundit dhe të gjitha zhvillimet nga politika në vend, do ta nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot. Gazetari i Gjermanit të përditshmes Bild, Peter Tit, paralajmëron për zbulimin e përgjimeve të tjera që sipas tij faktojnë mashtrimet me zgjedhjet në Shqipëri. Përmes një statusi në profilin e tij në Facebook, Tit paralajmëron publikimin e përgjimeve të hënën pasdite. Gjermanisht e shkruan të tjera përgjime për manipulimin zgjedhor në Shqipëri. Këtë e pason me një fjali të shkruar në shqip, duke i bërë thirrje publikut që të klikoj faqen online të Bild nesër paradite. Në fillim të muajit, tabloidi gjerman publikoi përgjimet me Sastrit Avdylajt, pjesë e grupit kriminal të Shiakut, me kryebashkiakun e Durrësit dhe Shiakut, si dhe zyrtar të tjerë të administratës në këtë qark. Përgjimet të cilat kanë dalë nga organi i prokurorisë paraqesin ndikimin e bandës së Avdylajve, që nga emërimet dhe shkarkimet në administratën lokale, caktimin e kandidatëve për deputet, madje edhe për angazhimin e tyre për të surprizuar kryeministrin për një rezultat të pastër në favor të socialistëve në zgjedhjet e 2017-s. Publikimi i përgjimeve shkaktoi reagime të shumta në Shqipëri, por gazetari gjerman paralajmëroi që në ato ditë se kishte përgjime të tjera të cilat do t'i bënte publike. Ndërsa kryeministri Edi Rama vijon turin e prezantimit të kandidatëve për bashkinë në juglindje të vendit, duke u ndalur ditën e djeshme në Maliq, Postec dhe Pogradec. Opozita doli nga parlamenti dhe nisi protestat për të bllokuar rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Theksoi Rama, sipas tij kjo është frikë nga reforma në drejtësi, pasi hapja e negociatave është zbatim së pari i kapitujve kundër krimit dhe korrupsionit. Ndërkohë, ndër të tjera, ai ka bërë të qartë para të pranishmeve në këtë takim elektoral se drejtësia do të ndëshkojë president, ish-president, kryeministra dhe ish-kryeministra, ministra e ish-ministra, duke sulmuar përsëri Berishën, Metën, Bashën dhe kryemadhin. Një histori nga lagja e vjetër i shkoi për shtat kryeministrit, kur nga Maliqi zbuloi planin destruktiv sipas tij të presidentit dhe ish-kryeministrit Sali Berisha për krizën aktuale. Ai dilte në kat 4 me bizhama e thoshte në ora 3 të vapës, s'kishte njëri fare, hapni vendin se do hidhem. Edhe mblidhej gjithë lagja, i dha priste poshtë, kishin frikë mos hidhej. Edhe një ditë bukur u hodh një tjetër. Ai shkreti s'tha një fare, po u hodh. Edhe Angjëlli tha, nuk e prisnim nga ai, tha. Lulzimi hapni vendin se do hidhem, u hodhi Lirmeta. Zbuloi të gjithë të plan destruktiv. Ideatorët dhe frymëzuesit e cilit janë Sali Berisha dhe Ilir Meta, ndërkohë që Lulzimi është një kukull që është mësuar t'i marrë gjërat qyl, e s'di ç'thotë, s'di ç'kërkon, sepse është dembel. Tani unë e njoh. Kam shok. Është dembel, është llafazan, është dhe gjumash. Kreu i qeverisë kujtoi dhe fushatën e shkuar kur LSI ishte një kosisht armik i PS-s dhe PD-s. SPK-ja e Sheikut Skraparit, se kam thënë unë këtë. Por tani edhe lulzimin e pickoi Gjarbri. Ashtu si në çdo ndalesë tjetër elektorale, Rama mbylli fjalën e tij me paralajmërimet penale për ata që prishin procesin zgjedhor. Edhe kishte dalë në televizor.
Ashtu si në Elbasan e Librazht pak ditë më parë, edhe në turin e tij të Juglindjes, kryeministri Edi Rama është shoqëruar me protestat e opozitës. Kjo e fundit denoncoi edhe pjesëmarrjen e detyruar të fushatës në takime elektorale, sikundër pas vendimit nga gjykata për protestuesit e qarkut Elbasan. Demokratët akuzuan Ramën se po burgos politikisht opozitën. Demokratët dhe mbështetësit e tyre e shoqëruar me protesta turin elektoral të kryeministrit Rama në juglindje të vendit. Ish përfaqësuesit e tyre në kuvend Ervin Saliani, Klevis Balliu, si dhe drejtues vendor të Selis Blu, denoncuan përmes disa mesazheve të publikuara nxjerrjen e detyruar të administratës në takime elektorale. Në mesazhe paralajmëroi ndërshkim për ata që premtonin se do të sillnin edhe 4 veta me vete, por nuk e mbanin premtimin. E ndërsa kryeministri vijonte takimin elektoral, Ervin Saliani publikoi këtë video, duke thënë se në Maliq, pavarësisht presioneve, kryeministri u braktis. Më pas, zoti Rama udhtoi drejt Pustecit dhe Pogradecit dhe sërish gjatë rrugëve i shoqëruar me protesta, demokratët u kërkuan forcave të rendit të mos provokojnë protestuesit. Unë të kam garantuar 1 metër larg çdo oficerit policisë. Asnjë polici do derdhi një kokër djershtu për të shtyma asnjë person. Dakor? Këtë të garantova unë. Se çfarë bëjnë qytetarët mbas provokimit që bëni ju, ajo është përgjegjësia juaj. E ndërkohë në Elbasan po caktoi masa e sigurisë për protestuesit e disa ditëve më parë, ndërta edhe drejtuesit e degëve Elbasan, Librazh dhe Prenjas, në akuzën e organizimit, pjesëmarrjes në grumbullime, manifestime të paligjshme dhe pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit, pengim i subjekteve zgjedhore. Në Burg, gjykata mbajti kryetarin e degës së Prenjasit dhe të Librazhdit, Arjan Karriqi dhe Bujar Vreto, si dhe protestuesit Bujar Kojku nga Librazhdi dhe Dashamir Boja nga Shtermini i Cerrikut. Gjykata la të lirë kryetarin e degës së Elbasanit, Aurel Bylykbashi, dhe sekretarët e degëve Librazh dhe Prenjas, Erling Gurra dhe Leonardo Zuni. Kujtojnë se me vendime të tilla do të trembin opozitën, përkundrazi nesër do të na ketë edhe më shumë në të gjithë Shqipërinë. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar gjatë turit të tij për 30 qershorin se protestuesit do të ndëshkohen sipas kodit penal për pengim të fushatës zgjedhore dhe se kjo sipas tij është kostoja e ndjekjes së Lulzim Bashës, Monika Kryemadhit, Ilir Metës dhe Sali Berishës. Opozita nuk friksohet, opozita nuk trembet, opozita nuk tërhiqet, deklaroi Basha mbrëm nga Selia Blu në një dalje pas vendimit të gjykatës së Elbasanit për të mbajtur në burg disa prej protestuesve kundër Edi Ramës. Mesazh edhe për protestën e 21 qershorit. Tani, e gjithë bota po zbulon më në fund Edi Ramën e vërtet. Një të inkriminuar pa ndjenja, i cili për para dhe karrike nuk ndalet para asgjëje. Nuk në ndal dot askush dhe asgjë dhe i fusim frikën në palc Edi Ramës dhe mercenarëve të tij. Ftoj të gjithë qytetarët që të na bashkohen në protestën e të premtes së ardhshme. Forca jon është e pathyeshme, sepse ne jemi shumica, sepse ne jemi e drejta, sepse ne jemi e vërteta. Ne luftojmë për të ardhmen e fëmijëve tanë, kurse ata janë zvarranik që luftojnë për karriken që kanë marrë duke ju vjedhur votën, parat, pronat, lirin dhe mundësit. Tani është koha t'i merrni mbrapsht. Asnjë hap pas, deri në fitoren e betejës tonë për Shqipërinë si gjithë Europa. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit jemi rikthyer drejt për drejt me të ftuarin e këtij mëngjesi. Zoti Dritan Shanu, analist, është bashkuar sot me ne. Mirë se vini. Mirë se vini. Zoti Shano, në kulmin e tensionit politik, ndërkohë që zgjedhjet e 30 qershorit, ato për cilat ne po flasim tashmë për prej 3 muajsh, po afrojnë si datë, duke se presidenti Ilir Meta edhe pas aktit shumë të diskutueshëm i fton sërish palët dhe i ofron në tabaka një zgjidhje politike. Thot ejani në tryezën e presidencës dhe le të gjejmë një zgjidhje mes palëve, flet për Ramën dhe për Bashën në këtë rast, edhe për faqësuesit e tjerë të opozitës. A besoni vërtet se zgjidhja do të gjendet në një nga tryezat e presidencës? Unë mendoj që jo, shpresoj që jo. Sepse unë i përkas atij grupimi qytetarësh në radhë parë, pavarësisht aktivizmit tim politik, i cili beson që modelet e suksesit të këtyre 30 vjetëve, modelet ekonomike, e suksesit ekonomik, politik dhe shoqëror, nuk kanë më se çfarë të japin Shqipërisë, nuk mund të jenë
pjesë e kësaj zgjidhje, të kësaj krize, nuk mund të jenë pjesë këto modele të suksesit të deri tanishme, nuk mund të jenë pjesë e kontratës së re që duhet të nënshkruhen shqiptarët me njëri tjetrin për zgjedhjet e lira të ndershme dhe për demokraci. Dakord, nëse këta nuk mund të jenë pjesë e formulës së re, por kush do ta bëj? Kush do ta sjellë zgjidhjen sepse shqiptarët presin? Propozimi i Partisë Demokratike për një qeveri tranzitore pa Ramën, si shkaktarin kryesor të kësaj krize kaq akute të demokracisë në këtë vend, është ai që ofron zgjidhjen. Ky vend ka nevojë për një qetësi. Ky vend ka nevojë për një qeveri tranzitore, po jo një qeveri tranzitore 2 javë apo 2 muaj. Ma afatgjatë se kaq. Absolutisht më afatgjatë, sepse çështjet që kjo qeveri teknike tranzitore, quhen si të doni, duhet të zgjidhi, duhet të paqtojnë shqiptarët. Pra duhet t'ja ulin temperaturat e mendjeve të trazuara dhe shpirtrave të ndezur që ata kanë sot. Dhe ju besoni se kjo qeveri teknike sado afatgjatë do të arrijë të shtrojë këto plagë të politikës shqiptare? Unë mendoj që po. Mendoj që po, sepse si kundër thash, në këtë tryezë nuk mund të jenë modelet e suksesit të deri sot. Dakor? Ato e kanë kryer korsën e vet, e kanë dhënë kontributin e vet, kaq ditën, kaq bën. Prodhuan këtë Shqipëri me të mirat dhe me të këqijat e veta. Kjo Shqipëri që është sot, ne shqiptarëve nuk na pëlqen. Pra ne duam një Shqipëri tjetër, ne duam që të nënshkruajmë një kontratë tjetër mes nesh për të shkuar në Europë. Megjithatë, ajo që bën konfuz gjithë opinionin publik, kur data 30 po afron, janë pozicionimet ekstreme krejtësisht të ndryshme të palëve dhe pothuajse në pozicionimet fillestare që kemi dëgjuar para më shumë se 3 muajsh, pavarësisht dekretimit të datës së zgjedhjeve nga presidenti i Republikës, kryeministri vazhdon dhe këmbgulse në 30 qershor do dilet në zgjedhje, madje vazhdon dhe fushata elektorale, ndërkohë që opozita nga ana tjetër vijon dhe organizon protesta dhe këmbgulse zgjedhja në 30 qershor nuk do të ketë. Si duhet t'i lexojmë këto qëndrime krejtësisht të ndryshme ndërkohë që data po afron? Dhe duket se është një test për palët. Atëherë, kryeministri dhe grupimi rreth tij, nuk mund të fusë këtu gjithë Partinë Socialiste, refuzon në mënyrë të qëllimshme të pranojë zullumin që ka kryer, i cili po i provohet në mënyrë non-stop me zë, figurë, edhe me fotografi. Lidhja e tij, njerëzve pranë tij me avdylajt, kudo në Shqipëri, tashmë po del dhe me fotografi. Ata kanë vendosur ta refuzojnë këtë gjë, që kjo nuk ka ndodhur, edhe pse ajo është përpara syve të gjithë shqiptarëve, do vazhdojë të prodhohen prova të tjera. Ai është një grupim politik që ka zhvendosur bisedën, dialogun me shqiptarët nga dialogu politik te dialogu penal, juridik, pra a keti prova, a keti fotografi, a keti incizime që të provosh që unë jam i lidhur me krimin, kjo nuk është detyra e qytetarëve, kjo është tashmë e provuar. A thua se ana morale është inekzistente në këtë debat? Është zero, ndërnjëkohë që qeverisja është një çështje morale në radh parë, sepse po erdhim te legitimiteti, nuk ka pas qeveri me legitimitet më të madh se sa qeveria e Hitlerit dhe e diktatorëve të tjerë. Pra qeverisja në një demokraci është morale, është qeverisje që synon të ruaj pluralizmin. Është kaq e thjeshtë. Të gjitha këto me sjelljen e kryeministrit dhe të grupimit rreth tij xerrohen. Pra ai ka vendosur të eci e vetja legitimiteti, duke xerruar krejtësisht anën morale, duke refuzuar faktin, duke refuzuar të thotë që dielli lind. Jo, dielli nuk lind se e them mund. Kjo është njëra gjë. Qëndrimi i Partisë Demokratike për zgjedhjet është i qartë, sepse ne kemi një propozim që do të thotë urdhroni të paqtojmë shqiptarët. Nuk po kërkojmë pushtet, ne po kërkojmë nënshkrimin e një kontrate të re. Por ama, krijuesit e problemit nuk mund të jenë zgjidhja e problemit. Kjo do të thonë që Rama tiki me turp, kush e ka fajin? Të gjitha këto gjëra i ka bërë vetë dhe gjak ftohtë. Në këtë rast, do të thonë ky njeri nuk mund të mbajë peng Shqipërinë dhe të ardhmen e shqiptarëve. A keni arritur në këtë javë të krijoni një perceptim të besueshmërisë që ka krijuar platforma e Partisë Demokratike deri në momentin që ne flasim? Atëherë, unë mund të them me siguri, kam 30 vjet që merrem këtë punë, mitingu i fundit i Partisë Demokratike solli qytetar të Tiranës pafund atje brenda. Sepse çfarë e ktheu? Janë dy gjëra, dy pika. Njëra pikë është që rriti besueshmërinë e Partisë Demokratike ishte dalja nga parlamenti i dorëzimit të mandateve, që është një akt demokratik njësoj si marrja e mandatit, ashtu edhe lënia e mandatit. Kjo rriti besueshmërinë. Në momentin që ne shqiptarët kemi mbjell mosbesimin tek njëri tjetri, kur Partia Demokratike thoshte që shikoni se votat, ky parlament është kompozuar nga krimi e tjerë të më radhë,
shqiptarët nuk e besonin se thoshin që këta janë të interesuar. Në momentin kur to prova dolën nga një institucion jashtë shqiptar nga një gazetë, atëherë thanë prit një minutë, pas ka të drejtë. Sot do dalin të tjera gjëra. Dhe këto të dyja kanë sjell një besueshmëri. Çfarë do doja unë që Partia Demokratike të bënte, është që përveç kësaj besueshmërie tashmë të krijuar, të vendoste dhe të thoshte kush është Shqipëria që ajo do dhe si do bëhet kjo gjë. Dhe për këtë, kjo do e kompletonte atë aktin e besimit të qytetarëve ndaj Partisë Demokratike, të cilët do dilin në rrugë jo vetëm për të protestuar thjesht ndaj një qeverisje që i ka marrë shpirtin, jo për të protestuar nga provat kriminale që e inkriminojnë këtë grupim politik, por do vinin në rrugë edhe për të mbështetur këtë projekt të Partisë Demokratike. Flisni për një platformë perspektive e cila duhet të bashkohet kauzës aktuale që ka opozita dhe Partia Demokratike. Absolutisht po. Ndërkohë, nga ana tjetër, u desh një mekanizëm i huaj që sillte disa prova që ndoshta do të bindin opinionin publik, nga ana tjetër, a besoni se ka sjellur një lloj refleksioni ose kthim prapa nga ana e mazhorancës përgjigjet e publikuara dhe këto që pritet publikohen sot? A ka ndryshim në qëndrime? Po lexonim kryeministrin dje në prononcimin e dhënë për Al Jazeera dhe thoshte që çdekretimi i datës së zgjedhjeve mund të minonte demokracinë. Vendi ynë ka vërtet probleme me krimin dhe korrupsionin. Nuk e kemi dëgjuar shpesh ti pranonte ato, prandaj u pyes. Unë nuk mendoj atëherë. E gjitha carimi që ka ndodhur që nga 2017 e këtej është pikërisht sepse të gjithë deputetët e Partisë Socialiste, e Rilindjes, më saktë, në parlament refuzojnë të pranojnë gjenezën, arsyen pse ata janë në parlament. Duke refuzuar këtë, ata flasin për demokracinë, për pluralizmin e meradhe. Në këtë moment atyre po i përplaset në fytyrë prova mbas provash, prova mbas provash. Dhe natyrisht unë besoj që brenda atij grupi parlamentar ka prindër të mirë, baballar të mirë, njerëz të mbarë që duan Shqipërinë, të cilët kanë filluar të reflektojnë. Por ata janë një zë i heshtur ende, sepse gjithçka dominohet nga kryeministri, oligarkët rreth tij, të cilët dominojnë dhe mediat, sepse një oligark pa media është cung, dhe kjo po ndodh në Shqipëri. Dhe unë nuk e di deri sa kohë do bëj krak ky sistem që tenton Rama të mbajë në këmbë, duke refuzuar, moho, njësoj si një kriminal i cili thotë që nuk e kam bërë unë fajin. Kriminali ka eliminuar krejt diskutimin moral dhe diskuton për elementin juridik apo penal. Kjo është sjellja e tij. Për të përjashtuar veten. Megjithatë, në orët e ardhshme do të duhet të shohim për vendime që do të marrin palët, pavarësisht se ditët po afrojnë dhe afatet po reduktohen. Megjithatë, dy alternativa që janë diskutuar zëshëm orët dhe javët e fundit kanë qenë dy. E para, mundësia për shkarkimin e presidentit të Republikës dhe mundësia e presidentit për shpërndar parlamentin. A besoni në ndonjë nga këto alternativat se mund të kenë bazament real dhe mund të ndodhin, apo është një retorike e shpërsuar orëve të fundit për të çuar në një rezultat? Unë mendoj që mundësia për të shkarkuar presidentin është zero. Nuk ekziston një mundësi e tillë. Institucionet që mund ta realizonin këtë gjë nuk ekzistojnë, kështu që ajo është zero. Shpërndarja e parlamentit është një opsion, do ishte një precedent mbi precedent, sepse në këtë fazë neve shoqëria shqiptare e cila dominohet ende nga modelet e suksesit të shkuarës, po krijon precedent të cilët nuk kanë atë shkallë besimin tek njerëzit, sepse të gjithë mendojnë që këta po e bëjnë të gjithën këtë gjë për të ruajtur ato pozicionet e veta dominuese edhe për të ardhmen, në një kohë që duhet të ikin në shtëpi. Unë nuk e di, domethënë kam një ndjesi sikur Meta mezisht po pret që t'i kthehet politikës aktive. Këtë gjë ai nuk e bën dot po që se shpërndan parlamentin, sepse do jetë i detyruar të rrinë në detyrë. Kështu që nuk besoj që parlamenti do shpërndahet. Domethënë, asnjëra nga dy alternativat nuk duket se ka një bazament për të ndodhur ditët e ardhshme. Mendoj që jo. Dhe sipas jush, zgjedhja në 30 qershor nuk do të ketë. Absolutisht jo. A keni një thirrje të fundit për palët, duke e parë situatën nga jashtë? Rama ik. Faleminderit që ishte këtë mëngjes këtu. Ndërkohë ne rikthehemi me të tjera informacione, mbetemi në aktualitet. Gjykata e Elbasanit vendosi të lirojë nga qelia anëtarët e bordit të Amas, Suela Sulën dhe ish inspektorin e këtij institucioni Izmir Hajdarin, të arrestuar gjatë operacionit policor Krasta. Ata do të hetohen në masën e sigurisë arrest shtëpie, si të dyshuar për përfshirje në korrupsion gjatë licencimit të kablorëve, një prej të cilëve i një antari të fisit Çapja. Për të bashkëarrestuarit e tyre, Endre Çopja, Bledar Karaj, Adem Boriçi, Andrea Nathallaj dhe Artan Drazhi, gjykata caktoi masën e sigurisë arrest me burg. Aferat e dyshuara korruptive të zyrtarëve të Amas dhe të sektorit privat u zbuluan gjatë përgjimeve të kryera për llogaritë të hetimit të 3 ngjarjeve të vjetra kriminale të ndodhura në qytetin e Elbasanit.
Është momenti dhe për zhvillimet ndërkombëtare, presion popullor që tashmë ka bindur qeverinë e Hong Kongut të pezullojë projektligjin kontrovers për ekstradime drejt Kinës. Protestat të dhunshme u zhvilluan gjatë kësaj jave kundër planit që do të lejonte Pekinin të sulmonte kundërshtarët politik në rajon. Por të dielën protestuesit u rikthyen, nuk mjaftohen me pezullimin të cilën e quajnë një reng për të qetësuar situatën. Të veshur në të zeza qindra mijë protestues në Hong Kong vërshuan në rrugëve si një lumiqet. Në duar mbanin lule të bardha dhe pankarta ku shkruhej "Mos qelloni, jemi Hong Kongas", duke i referuar dhunës së të mërkurës nga forcat e rendit që lanë të plagosur mbi 70 protestues. Askush nuk e do më Carrie Lam në ekzekutiv, ndaj nga megafonet dëgjoshin thirrjet për largim që bënin eko mes pallateve të lartë. Shefja e lartë e qeverisë së Pekinit të doli para medias të shtunën, ku njoftoi pezullimin e ligjit për ekstradimet, por protestuesit mendojnë se ky është një reng që ka si qëllim të qetësojë turmën për pak kohë. Dje pas dikuj që u hodh nga një ndërtesë biznesi dhe ai humbi jetën. Dhe arsyeja ishte propozimi për projekt ligjin e ekstradimeve. E bëri në shenjë proteste për më të mirën e këtij vendi. Ndaj jemi këtu, të mos lejojmë që diçka e keqe të ndodhë për popullin tonë. Arsyeja kryesore pse protestojmë është se nëse ky ligj kalon ai kthehet në një kërcënim jo vetëm për ne, por për të gjithë qytetarët. Kjo nuk kupton që nëse ti viziton Hong Kongun në të ardhmen dhe ke kryer një gabim të vogël, do të trajtohesh në Kinë sikur të ishe një kriminal i vërtet, dhe për këtë do përballesh me gjykatën. Sipas analizëve, nëse miratohet, ligji i ekstradimeve do të kërcënonte drejtësinë në vend dhe reputacionin financiar të tij në një rang botëror. Pas Shubas dhe Britanisë së Madhe, edhe Arabia akuzon drejt për drejt Iranin për vënien e minave në anijet naftëmbajtëse norvegjeze dhe japoneze në Oman. Fakt është që Arabia dhe Irani kanë qenë në një luftë të përhershme verbale me njëra tjetrën, por kjo ngjarje i ka dhënë mundësi të thellojnë tensionet mes tyre. Princi Mohammed bin Salman akuzoi drejt për drejt qeverinë iraniane mbi ngrirjen kur vetëm 2 ditë më parë të njëjtën gjë kishte bërë edhe Britania e Madhe. Irani përzuri nga vendi ambasadorin britanik me pretendimin se asnjë vend tjetër nuk i shkoi pas pretendimeve amerikane për ngjarjen që ka interesa të tjera në këtë çështje. Në Amerikë ndërkohë Kongresi po mundohet të bllokojë presidentin për të mos vijuar më tej me situatën dhe i kërkoi të mos shes me armë për Arabinë Saudite dhe Emiratet e Bashkuara nga frika e një sulmi ushtarak mes palëve. Madje shkoi më tej duke bllokuar fondet ushtarake në mënyrë që Trump të mos vendosë sulme ndaj Teheranit, pa që nevoja e miratimit nga ana e Kongresit. Shkrimtari Fatos Kongoli shpallet autori i vitit në panairin e librit në Prishtinë. Shitjet e romanit Gënjeshtar të vegjël kanë dalë përtej parashikimit. Vetë autori thotë se është nderuar shpesh nga Kosova, por ky panair e ka bërë të kuptojë se sa e do lexuesi në Kosovë. Kongoli madje kërkon edhe shtetësinë e Kosovës, një deklaratë kjo që duket e pazakontë në kushtet kur shqiptarët e Kosovës gjithnjë më shumë duan pasaportë shqiptare. Kur u botua librim më i rëndësishëm që unë e konsideroj sot me titull Iluzionin Sirtar, i cili në Shqipëri u prit me një stuhi kundërshtimesh që s'duhet përdor fjalë të rënda. Në Kosovë u rivotua, morë edhe një çmim prestigjioz, Rexhai Surroj. Kështu që në këtë pikpamje për gjitha këto, unë vjen boshli ndaj Kosovës, edhe do t'isha i lumtur në qoftë se shteti i Kosovës, drejtuesi i Kosovës, mund të më akordonin shtetësinë e qytetarit të Kosovës. Kjo do t'ishte lumturinë më e madhe. Më shumë se 100 vepra nga 30 vitet e para të krijimtarisë së gjeniut Pablo Picasso ekspozohen këtë javë në Kinë. Në masa të repta sigurie, veprat e artistit spanjoll përbëjnë në Kinë edhe ekspozitën më të madhe të hapur ndonjëherë. Lindja e një gjeniu si Picasso, kështu kanë vendosur ta titullojnë ekspozitën më të madhe të hapur ndonjëherë në Kinë.
është pozicionuar në Muzeun Kombëtar të Kinës dhe bën në një hapësirë të vetme më shumë se 100 vepra të artistit Pablo Picasso. Tablot e gjeniut që ekspozohen në këtë ngjarje të madhe artistike janë kryesisht ato që Picasso ka realizuar në vitet e para të krijimtarisë, duke na treguar edhe si evoluoi artisti nga një stil në tjetrin. Shumë prej këtyre veprave, që datojnë nga viti 1901, rrëfejnë jetën e varfër, përpjekjet e punëtorëve, portretet e prostitutave apo pianecët dhe ndacakët. Kjo ekspozit ka qenë një sfidë për Kinën që i duhej të siguronte veprat, por edhe transportin e sigurt të tyre, pasi pjesa më e madhe e veprave janë transportuar nga Muzeu Kombëtar i Francës. Muzeu Parizien i transportoi veprat me 7 avion të ndryshëm dhe vlera e siguracionit për to te kalon 800.000 euro. Ndërkohë rikthehemi dhe zhvillimeve të minutave të fundit dhe aktualitetit në vend, është kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe 2 drejtuesit e tjerë, Arben Ristani dhe Ilir Dervishi, të cilët e kanë konsideruar në shkeljet e ligjit thirrjen e tyre në prokurori sot në orën 9:30 minuta. Në një letër drejtuar prokurorisë së Tiranës, kryetari i Partisë Demokratike shpreh gatishmërinë për të paraqitur në prokurori sapo ajo të zbatojë me përpikmëri ligjin. Në njoftimin e prokurorisë së datës 12 qershor nuk është zbatuar kërkesa e ligjit për prezantimin e fakteve, të cilat kanë rezultuar pikërisht për këtë thirrje si një bazament. Ju nuk keni parashtruar në njoftimin tuaj asnjë fakt që ka dalë nga hetimet, duke mos plotësuar detyrimet ligjore, shprehet në letrën e tij kryetari i PD-s Lulzim Basha. Ai e mbyll letrën duke theksuar se, duke kërkuar gatishmërinë time për të zbatuar ligjin, kërkoj nga prokuroria që të bëjë të njëjtën gjë. Në këto kushte kërkoj plotësimin e ftesës së paraqitjes, siç e detyron ligji, duke u rikonfirmuar gatishmërinë time për të paraqitur sipas njoftimit të dërguar nga ana juaj në përputhje me ligjin. Përfundon kështu edhe letra publike e kreut Partisë Demokratike në orën kur ishte presupozuar të paraqitej në prokurori. Nëse temperaturat do të vijojnë të jenë po kaq të larta dhe moti përvolues, do të na e thotë në parashikimin e këtij mëngjesi meteorologja jon Tanja Porja, të cilën e presim në komunikimin e këtij mëngjesi si çdo herë tjetër. Tanja, si janë orët në vijim? Në fakt, jo vetëm orët në vijim, Alba, por e gjithë kjo javë sjell një freskim të merituar në fakt, krahasuar me fundjavën që kemi kaluar, por edhe gjithë java tjetër. Presim që temperaturat gjatë kësaj javë të jenë të paktën 4 gradë më të ulta se sa ato çfarë kemi përjetuar në javën e mëparshme të muajit qershor. Ndërkohë, presim që gjatë mesditës dhe orëve të pasdites të kemi fuqizim të vranësirave në pjesë më të madhe të territorit, ndërkohë rreshtjet do të shfaqen kryesisht në veri dhe në zonat malore. Nuk përjashtohet mundësia për shira të izoluar, kjo në zonat e ultërsirës, por vetëm në afate shumë të shkurtra kohore. Kjo do të jetë situata të paktën deri të premte, të shtunën dhe të dielën presim një përmirësim të kushteve të motit në pjesën më të madhe të territorit, mbeten të lokalizuara shirat në veri dhe verilindje të Shqipërisë, pra fundjavë do të jetë sërish shumë e favorshme për pushuesit. Dhe java tjetër sjell sërish mo të kthjellët dhe rritje të temperaturave që nga fundjava dhe në vijim. Megjithatë, temperatura 38 apo 39 gradë Celsius për territorin shqiptar priten vetëm pas datës 23-24 qershor. Tanja Porja, ne të falenderojmë për parashikimin mbi kushtet e motit që erdhi edhe këtë mëngjes. Ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të ditarit të sotëm. Kryeministri vijon fushatën, ndërkohë dhe akuzon Metën, Berishën, Bashën dhe Kryemadhin se duan të destabilizojnë vendin, se kanë frikë nga reforma në drejtësi. Opozita nuk friksohet, opozita nuk trembet dhe nuk tërhiqet, deklaroi Basha. Kreu Demokrat nuk paraqitet sot në prokurori, respektoni ligjin dhe do të vijë shkruan organit të akuzës. Gazetari gjermani të përditshme Bild Peter Tit paralajmëron për zbulimin e përgjimeve të tjera që sipas tij faktojnë mashtrimet me zgjedhjet në Shqipëri. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu, ju vijoni qëndroni me ne.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.